që dyshohet që është Ilir Meta dhe keni krijuar ju bindin që ai është ish presidenti, ndërkohë vetë ish presidenti ju ka bërë akuza juve dhe kryeministit Edi Rama se keni manipuluar dosjen e tij në kohën që ai ka qenë president. Besoj në një orë deklaratë. Kryetaria e kuvendit sapo ka marr këtë informacion më datën 26 korrik të vitit të këtij viti të 2022-shit, i ka vënë në dispozicion kryetarëve të grupeve parlamentare, kryetarit të Komisionit Sigurisë, sigurisht nën kushtin e pajisjes me certifikat sigurie, dhe në atë dokument të ardhur nga autoriteti për informim mbi dosjet e sigurimit të shtetit, rezulton se për personin me inicialet IM, i cili deri më datën 24 korrik ka mbajtur pozicionin e presidentit të Republikës, rezulton të ketë dokumenta të tjera të pabëra publike natyrshëm që lidhin me aktivitete me aktivitet në bashkëpunim me sigurimin e shtetit. Kështu që mund ta konfirmoj që këtë gjë, kjo gjë është rezulton në atë dokument dhe natyrshëm që i takon kuvendit Shqipërisë që kërkesa e ardhur nga IDSKSH-ja për ndryshim të legjislacionit të mund të adresohet një kohë sa më të shpejt në mënyrë që të gjitha pengesat që ligji ka bërë që për këta persona të cilët një kohë tjetër pas kështë qenë pajisur me i lloj certifikate, kjo të mos pengoj transparencën që të shkoj deri në fund dhe që të nxjerrin në publik, dhe unë mendoj që vetë personi, në fakt, me inicialet IM, të mund të aje ka këtë kërkes, kanë kaluar gjithë të ditë, mund të kështë bërë këtë, mund të kështë kërkuar atë dosjen dhe tu pastaj nuk ishte nevojë të as të më akuzoje mua, as të akuzosh kryeministrin, i cili në fakt në këtë pjesë nuk ka qenë, sepse dokumenti ka ardhur në kuvendin e Shqipërisë. Dhe përmes këtij dokumenti janë njohur kryetarët e grupeve parlamentare të gjitha grupimeve këtu në kuvendin e Shqipërisë. Kështu që besoj që kjo është një çështje që është shumë e qartë. Gërdufja dhe dalja nga vetja në raste tjelat nga i erë të konfirmon që fakti që je kash i emocionuar dhe kash i mbushur të regon që një probleme ke, se nuk je kopë. Apo jo?